Për çdo problem ose informacion tuaj, X-Fare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0679 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e X-Fare. Jimmy, tani këtu në X-Fare zakonisht na vijnë shumë ankesa, të drejtën, kanë halle njerëzit, kanë sepse është bërë domethënë si një institucion që ti zgjidh problemet, fiksi zakonisht ti zgjidh problemet, shkon atje, marron punë dhe tashmë kjo dihet për 22 vitesh tashmë. Por ka raste kur na vijnë ankesa, le të themi ankesa për çejf. Të çuditshme. Çejfi të çuditshme. Po çejfi të çuditshme. Çejf paçën gjithmonë. Na ka ardhur një paçën gjithmonë. Na ka ardhur një ankesë Jimmy këtu, që bëhet fjalë për veprime të turpshme të një prifti. Çfarë do të thuash me këtë? Prifti të kishës ortodokse Shën Gjergji dhe Shën e Premte në Lushnjë. Çfarë ka ndodhur? Ky prifti me emrin Arkip Koçi akuzohet pra nga një zonjë e cila pretendon se ka patur një marrëdhënie të gjatë me priftin. Marrëdhënie intime pra. Sotir, sotir. Po bëjmë pra tani se do na lësh rahat ta themi një herë apo merrem me ty tash. Pra, ankohet pra që ka patur një marrëdhënie të gjatë jashtëmartesore me këtë priftin. Ndërkohë, po ku është ankesa këtu? Ankesa është sepse prifti se e ka pasur marrëdhënien e gjatë. Jo se e ka patur të gjatë, por sipas zonjës, të cilën do ta shikojmë pastaj në një kronik të gjatë dhe zgjeruar, sipas zonjës ky prifti paska premtuar që do të marr, do të kem, do të jemi bashkë. Po, një prift rinte dhe martohen mo Juli. Ora martohen, e ka qenë i martuar. Kjo zonja është një lidhje jashtë martesore, pra prifti përveç se ka patur një grua në shtëpi, na ka patur dhe një zonjë për në kish. E kupton? Po mirë, ose njeri është dhe prifti tani si bën ti? Po njeri është njeri, por nëse në rastin e politikanëve neve i gjykojmë nga ana ligjore sepse të shkosh në zyrat e shtetit bëhet nami ligjërisht. Në rastin e priftit kemi një shkelje morale, sepse është pikërisht ky prift që na thot neve kur na marton, na thot ju lidh thot në martesë thot derisa vdekja t'u ndaj. Tani ky ka pritur sa ka pritur vdekjen dhe ka thon vdekja po na vonoka pak si tepër dhe ka thon po hy vetë sa punë. Ta ndjekim ankesën dhe kthehemi pas pak në studio. Si quheni? Pran Vera. Pse keni ardhur në emisionin Fix Fare? Historia ime është me një prift nga Lushnja. Ky prifti ka 5 vjet një lidhje me mua. Emri i priftit cili është? Arben Koçi. Me këtë priftin unë kam qenë e lidhur kur kam qenë në shkollë. Mbas 25 viteve çupa ime lindi djalë edhe vajti e pagzoi në Lushnjë te ky prifti. Mbasi u pagzua nipi, të tërë dolën jashtë bënë fotografi, ky më kapi mua dorën. Edhe më tha, Vera, si je, mirë, ke numër telefoni? Kur kam arritur në Itali, më kërkon në misi në Facebook. Pastaj fillua me të shkëmbyer mesazhe, lart e poshtë, unë për vit të ri, pastaj për Natale, u erdha në Shqipëri. Tu filluan që u lidhëm, na ka çuar në një hotel në Savër, shoferi i tij. Aty i kapën fëmijët, mesar, do më në kapën që ky ishte në hotel me mua. Familja ti nuhati diçka që ju, baba i tyre... Asit vinim në hotel, gruet këti, kështë kapur mesajet natën, se këte kështë zënë gjumi, se ky rinde 24, su 24 rinde në mesajet me mua. Ishte gjitha ishte shumë gjelos, ose me burri nuk do flesh, se unë nuk dua që... Pa i me gruan e vetë? A i thoshtë nuk fle, po nuk besoj se s'ka fjetur. Kurse ti e mbajte? Unë e mbajte, po, unë e mbaja premtimit, se e duaj e shmasë. Këtë nuk e mohoj. Ku e takoje më pas? Një herë kam takuar në zyrën e kishës, pa e nuk ishte zyrë e kishës, ishte zyra e rinis. Zyra, brënda në kishë? Brënda në kishë. Keni bërë aty gjithë shka brënda në kishë? Po, kemi bërë gjithë shka aty. Kështu vazhduam, do më thënë, vite me radhë. Një dit i them, po ne tani kështu do vazhdojmë gjithë jetën, do më thënë, duke të pritur ty. Po ja të mbaroj djali shkollën, se kishte djali në shkollë të lartë, edhe do bashkohemi. Mbaruan këto 3 vjet, ti them, ha, po ja t'ja lem kohës Vera, sepse jo kështu po ashtu. Kur të plasi, unë do të marrë. Unë kërkoj nga fiksi, që ky person mos të marri pjesë me në kishë, sepse prishi një familje ratë parë, mua më shkatroj me la në mes 4 rrugve, unë kërkoj ky person nuk e meriton të rri në kishë.
Po pse ka ardhur burri me ty sot e fiksi për të të mbështetur? Po sepse ai vjen keq se thot kemi qenë 33 vite bashkë dhe kemi jetuar bashkë. Jeni drejtuar anullat ose sido se zyrës? Po, po. Kam vajtur dhe në Berat vjet në prill. Dhe më thanë që kam vajtur dhe në polici e kam denoncuar. Vjet në prill. Edhe thanë ato që ne nuk mund bëjmë asi gjë këtë polici, se ti e ke dashur, nuk është një gjë që ai ka dhunuar me zor. Kishë thurë rëndra bashkë me një tjetër. Po. Buri kur e mori vesh, sa kur i mbas 5 vitesh. Domethënë që e mori vesh. 5 vite e mbajtë të fshehur. Bani përgjegjësi për këtë që that sot këtu para kamerave tona? Po që mbajmë përgjegjësi. Mbani përgjegjësi. Po. Unë isha gjithmonë me Perëndin, me Zotin kur i thon që këta janë shok. Gruaja ndajti një javë më tepër i kishin lënë telefona që i kishin shkruar. Vazhduan historinë, mbasi kishin shkuar dy herë, unë i kapa prap në gusht. Se i ballafaqove ti këta të dy? I ballafaqova, se ishte një moment, unë isha i ftuar në një vend për drek, edhe gruaja më gënjeu, më tha do vel lavatricën në punë, dhe i thash unë mbas dreket do pi kafe me shokun tat edhe me ty. Kjo e mori në telefonin, tha fshi mesazhet nëse i ke, se mbas dreket do vi burrim, do të kërkoj mesazhet që i shkruajmë në dy. Edhe këtë gjeja kërkova në kafe. Dhe i thash, fshesa, fshin gjerat e pista. Mua nuk më duket një gjë e sinqertë shoqëria juaj. Në këtë moment, ai më tha, unë jam një njeri që predikoj fjalën e Zotit dhe mua nuk më lejon detyra që unë të bëj një gjë të tillë, edhe nëse do gruaja jote. Kjo nuk flinte me mua, 5 vjet ne nuk kishim marrëdhënie intime. Në moment, unë dola që piva kafe, kur kthehem në spital, kjo e kishte buzën e enjtur, ishte shkullur Arbeni, më mirë them, në një mënyrë skandaloze. Po, më çto keq që ka në fund të ditës ato që kanë dashuruar. Shikoj më çto pas ka patur konsensus sipas zonjës. Po, po, po çështja është se ky prift nuk mund ta mbaj më Veladonin të veshur mas kësaj që ka bërë. Dhe prandaj zonja dhe zotria kanë shkuar, janë ankuar në më fal. Çfarë, në mitropolinë e... Jo, zonjën e kuptoi, po zotrin nuk e kuptoi. Domethën burrin. Pra e kupton zonjën, pra dëgjoj o shqiptar. Gjemi e kupton zonjën që e martuar shkon me priftin. Po s'kupton burin të shaka. Po si më shaka burin? Po i ka shkatruar jetën më të keqen. I ka shkatruar jetën dhe i ka thënë zonjës që do të marrë me, do të kemë për vete, do jetojmë bashkë. Dhe pa pritur thotë. Ky tani ka hallse, i ka gënjur gruan. Po sigurisht më ka, po i më ka shkatruar një familje, s'është problemi se ka gënjur gruan, ka shkatruar një familje. Dhe burri normalisht ka dha ai ato sedrën e vet. Do marrë edhe ai hakun e vet. Se pa, ala gruan në rrugë. Tani, Gjemi, nuk du të sqarohem me ty, por... Falë tani, për balafëqime keni ju tani? Po pse qa? Ti nga ana tjetër? Po pse qa, kujton ti se ne merremi me ankesa anonime këtu? Qa kujton ti? O, kush flet për letra, ankesa anonime? Po si shkon aty ku i dhëm, po nuk është kjo letra anonime jetojnë këtu. Nuk është rasti, kjo është një rast tjetër këtu. Kjo është një rast shumë serioz, nuk bëhet fjalë për ato anonime. Ne qa kemi bërë, sepse fiksi ta thashin në fillim, është institucion, verifikon, edhe balafaqon, ligj. Kushtetut këtu që i balafaqov, kemi marrë Palomën. Palomën? I kemi thënë Palomës, merë dhe La Signora Primavera, që në shkurt është La Signora Estate, pra pranverën dhe verën, merë zonjën dhe balafaqoni pak me pritin. Shikojni pak Palomën në një Mission Impossible që ka bërë. Mirë, atëherë ju njiheni mirë, besoj, ëh? Njiheni apo s'njiheni? Njiheni. Sa njiheni? Pak, shumë pak. 5 vite. Ju ka pas ndjenjë në mua, 6-7 vite. Atëherë unë kam ca mesazhe që faktojnë shumë mirë me raportin që keni pasur ju të dy. Falë, po nuk jenë intervjisa për to. Po ku mund t'i bëj? Ku do t'i që ndihesh më komod? Komod unë ndihem atje ku jam. Po unë përgjigjen time kam dhënë. Ç'a përgjigje ke dhënë? Mi intereson fare. Si e ke lënë rrugë? Si nuk më intereson ti? 5 vjet më mashtro. Do të kemi kryer edhe raporte në zyrat e kishës. Je lutem, ka mundsi? Më premtove që mëse të mbaroj djalin shkollën dhe pastaj do të marr. Vazhdo. Lloj mashtrimesh. Shkatrove një femër, njëri pa dinjitet, një prift ju thoshe
unë jetëm e ty e ndërtoj dhe në mes malit. Ku e letë të gjithë dashurin që kishe për mua, që më thoshe mua vera unë? Fare? Më ndave nga gjithë, së më do me njëri, më kele mes katë rrugët, ti për këte do ma shpërgjësi. Më falë në këtu, keni kryë mërë? Keni kryë këtu. Të e zyre rinis. Të hapi kjo zotria dhe e themu dhe të qa divani e kemi bërë. Ne ke pas shoqëri mi si kaq. Shoqëri, po ti si shoqëri. Pastaj kjo zonë ta kthente, është mi si shoqëri. Ne, do të thënë ti nuk bën asnjë rrugë. Po, po, s'ka ju asnjë. Ka dy ajo hotele ti. Po ke me shkolën gjejve zonë, nuk ka asnjë problem. Kam gjetur, i kam gjetur gjithë, s'ka asnjë problem. Ke bërë marrëdhënie online me ata. Fare. Fare 5 vjet. Fare 5 vjet. 5 vjet. Ti rrije 24, su 24 me mua, të kapi gruja me sakë, të kapi fëmija, të përzu nga shpia. Të përzuri gruja të beri valigje gati, mëse ti. Janë fjellet tua. Jo, mëse ti, të gruja beri qandë gati, goca të tha, që unë të qetha të mjekre që ka kuda, të lajmroja të fërë. Se ti, mi të rgove si të gjera. Zonja ka një unaz në gisht, e një ato unaz që ka në gisht? Unaza e shema mastia. Nuk di kje fara unë të mështë. Ja, kjo unaza e shema mastia. Nuk ma kje duruar ti dhe në pa. Jo. Dhe këtë unazë që ke këtu, dhe qoj që këtë unazë e kemi të bashkë me vasitë. Pesh një moral. Që dhe këtë orën që ke ndorë, dhe dhe shora ime, nuk e shora ime. Shë, më kapë me dorë, jo, të lutë e nërgojë. Tregoj e zonjë zonë, ti më the. Shiko burin tëmë, kam të. Qa më thoshin mua? Të lutë e shumë të kam tënë. Më falë. Shiko burin tëmë se po gabon. Po, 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 se u të përdo se nuk... Më të shumë e të kura të mesarë, mi tërgoj njëri tjetër, të në vaj provë ti. Gjeme nga i ke gjetë. Po, ku i kam gjetë, i kam zirë, rek. Kam pagur ashtë lekun të vaj, për i ka dhje mesajet e tua. E po i ke aty mërë zotri të ashtë dhe ke berë të mardhenin online. Ke berë të mardhenin online. Si ke nëzirë, ti atë është të dhe jote. Je ti ke thua lafa. Kjo është një shkatë rusë që prish familjet e tjere. Dhe nuk jam vetë në parën që ndodhë kjo. Mu t'i e me pesa. Nuk e di po... Prifti nuk pranoj gjë. Po, moj s'pranon Prifti. Unë jam me Priftin. Që, të vje me Priftin. E, po, unë jam me estatën, pra, me primaverën. Sepse, edhe njerë, të lutëm. Nuk pranoj gjë Prifti, po ne kemi fakte, i pe fakte. Po, si u harrokan gjithë të fakten, që ose keni ju fakte. Pa, si ka harrua, ma i bënë si kur zdi. Sa i thot, unë azën, thot, ta kam dhënë, ja ma ke dhënë ti. Orën, thot, ta kam dhënë unë, thot ajo. Pastaj, i tregon me gishë, moj vëndet, këtu e kemi bërë, këtu e kemi bërë, këtu e kemi bërë. Mas ato ka qënë vëndet ku kjo ka dashur që të pak zojë. Jo, ku ka dashur, ku e kanë bërë, dhe më falë, si të themi gjë. Ta bekonte. Jo, të themi gjë. Komplimente nga ana ime, se gjemi krevatin dhe me zore për balon, me gjitha të vëndet që i ke bërë o prift, të lumët. Gjemi, thot. S'kam fakte, ja, për te s'kam fakte. E me ndova. Si u palomën. Më si u palomën sonte, në shpi. Do qoj palomën dhe do shikoj vëndet. Pra, jemi përbalë një fakti, do të mënë fakti konkret. Dhe përveç kësajti, Gjemi, që të binë ty dhe teleshikusin, se ta thash, fiksi është mision shumë serios, kemi dhe foto. Ka fotografuar palomën? Jo. Foto, screenshote nga videot që ky ka kryer një marrëdhënie online me zonjën. Online, do t'i shikosh. Tregoja qik Gjevit se nuk besam. Ore, tregoja plagën dhe shihade, unë pa puna. Tregoj plagën. Zonja vuri në dispozicion të emisionit Fix Fare disa foto intime të sajat. Si pas saj, këto foto përmbajnë momente të marrëdhënies së saj intime në disa video live me zotin Arkip Koçi. Për këtë arsye, Fix Fare u rikthye në kishën Shëngjergj dhe shën premte të lushnjës për të pyetur Priftin nëse është ai personi që shfaqet në atë foto. A jeti këtu më zotri? Ku? Vidjo më që më të bërë, që manipulime më bërë, bërë një shfarë donë, ose qërë ka bërë ajo. Si që ishte? Moj, më të të lutëm shumë. Video që keni bërë bashkë online. Të lutëm shumë. Nuk bëgje. A jeti kë? A jeti kë? Të lutëm. Je ti kë? Të lutëm. Më falë. Nuk e kë? Fyturë ti me një. Ti nuk e kë? Gjë që mund të kë në berë, nuk di kje fare. Ore, a jeti kë? Po që rëndësie ka, nuk duhet të di fare për të lojë gjera. Të lutëm shumë, unë kam një avokat. Ti e mohove, zotri, ti e mohove. Si e justifikon këtë? Që ti si, qërë? Vetë në tënda, jeti? Pu?
Nuk jemi... Po çfarë do të thosh, s'e kuptoj tani. Por... Mund të jem ku duash, më thënë, zonjë, lutem shumë. Po jemi me zonjën në video. Mo ç'a zonjë jam në video, më. Diu ç'a ç'a keni bër. Ç'a keni ka bër montazh zonjë? Nuk di gjë. Nuk më intereson fare as çdo gjë. Let. Ata. Po ja ti mund të jetë kushdo. Nuk e di s'më intereson. Si e di që ta marr du. Foto për mua, jam unë këtu ku jam. Ja, unë jam, aty, je atje. Çonse unë kam dalë në 1001 vende. Si më kupton? Një vende. Një me një vende, për shembull, foto ime ose më joni gjithë ose jam ku do të kam shkuar. Domethënë një, okay, o zotri. Dakor. Mirë, të tregoj pak. Po ky ambienti këtu, ku është ky zotri? Ky ambienti këtu. Apo nuk është i këtu? Së di, së di fare. Po ku je këtu pra? Je duke mbajtë në imesh apo je tu bë muhabet online? Më ti zoj. Ja duke pir kafe për shemb. Po e marrun si shok. Ja tani ti më, am filmon mua. Bëj një foto mua dhe jam këtu ku jam me ty. Po ai blet bëj çfarë doj. Me mua nuk ka punë. Pra ju ty s'të kujtohet fare ky moment i këtu ku mund të kesh qenë, ëh? Jo, jo, fare. Ju e keni bërë denoncimin një vit më parë. Një vit më parë në Metropolia Tiranë. Po, në prill kam vajtur, po ai nuk mbajti asnjë shkrim, asnjë gjë, më tha mua që duhet pajtohesh me atë, jo, andaj po këtej nuk mori asnjë vendim. Po un problemin e kam deleguar në instancat më të larta. Në kryepeshkopate, marrë dhe një mas për atë zotrin, por vetëm për problemin, për qëndrimin që duhet të mante dhe nuk duhet a linë dhe gjatë, duhet a kishtë denoncuar zonjën në qëse a i pretendonë se për shpist, duhet a kishtë denoncuar, nuk i ka bërë gjithë, ka marrë një mas. Vetëm e kaq është lënë. Me kaq. Nuk kemi hetuve si zonjë, neve nëse kemi qeshtë të tjera që të redhenë, të tjera shqyrtojnë. Ja, pra Juli që Krisma nuk ka patur. Komor, po s'ka patur, ne i pam, i verifikuam, i ballafaquam dhe ne e bëm punën tonë. Tani do të kemi shumë kujdes. Sotir. E mbyllë mua, e mbyllë. Mbyllë, se sot ke fjalën. E mbyllë, publicitet, se s'të lëmë.